Ato që punojnë për 30 A jena në Big Brother? Ato që punojnë për 30 Po ç'më duhet mu, jepe ti mendimin. Po ti po Ç'a më pyet mu? Po ti po O e drejtoje kamerës jo mua vlla. Ti po e thu. Jepi mendimin kamerës jo mu. Ti po thu, zire. Mos i jep mendim, nuk më duhet mu ç'a bëjnë njerëzit. Po për ç'a thu? Unë bëj ç'a du vet o vlla. Për ç'a e thu? Ti bën ç'a dush vet. Ore për ç'a? Ti ndoshta s'do me punu rri kafe, puna jote. Atë e përcakton vetë çmimin. Ore ç'a halli kanë ato që punojnë për 30 euro? A që si implikon njerëzit që qas me shif krijoni mendimin për këtë. Po mos e thoje. Po, Po po pse e kam drejt me thonë? Po pra, o vlla, çdo njeri kërkon atë që do. Katër veta që po themi. Çdo njeri. Kupton ti ku ke ardhur? Çdo fjalë, çdo fjalë. Punoj unë shoku për 30 euro. Çfarë lidhje ka? Ka thënë që kujdes mënyrën si shprehesh po ti. Të kuptojnë këto fjalë. Ore ma thuaj çik, punoj unë për 30 euro. Çfarë ke? Kujdes për fjalë që përdor. Punoj si Ha, çfarë halli ke? O Mateo, mjafton që punon, Punoj nuk po për i 30 vjedh euro. kujt. Si? Nuk po ja vjedh kujt. Kush i ka thënë Mjafton që që vjedh? punon edhe shnet. Kush e ka thënë aty që vjedh? Bravo. Po e Qa them, interesant, është ore, nderë. sa lek ka ai. Po xhore Do me do me do me do me miliard. mu kap me Nuk ka mua për. nevojë. Ço më intereson Për nivel, mua? a kupton? Menoje më Si e një niveli im ti? Po pse leku tregon Më nivelin? bën më si e niveli im ti. Leku tregon nivelin. Po për çfarë do me tregu nivelin mu? Po shok, këtu kanë ardhur rob për tregu sa njerëz qa? janë. E kupton? Për qa? Sa njerëz janë. Qa Ti tregon njerëz mu. tjera? Këto është luftë, o shok, qa njerëz tjera? Luftë është Me për di si tyre. çuni mirë tri unë shtri, flej gjumë tash i rri 24 orë Luftë është gjumë. për tyre. O çun. Luftë është për O tyre. çun, se ti Unë ke s'jam ardhur luftë për implikim. vete. Po Ha. boll. Për qa? Ke ardhur me gjyt mirin, Ti shnet. e the o Po ti për Flori sa qa ke mirë ardhur? për reklamat, kështu që është koherente Ti për qa ke muhabeti që ardhur? the. Jenë mirë në rregull. Asnjë nga ne këtu nuk do të Na më shpreh tregon shifra që nivelin, merr mo. apo lekët që merr, se ka njerëz që punë për bukën e gojës si ashtu. Po do thoya Florit pra. Ha, ma ma, se gjithë to thonë. Ti je i pari E di, këtu, mik. e di me, e di me, ik boni sadaka. Mos folni këto. Ik e boni, si shbën tjerë. Si shbën tjerë. Ik pra, Se lek merr ti jashtë. ik pra boni. Po s'ty O vlla, boni sadaka jashtë. Po sadaka, Se po boni si ka si të mirë këtu para kamerave. Jo, po ke ardhur ti. Ha? Po, Ju s'keni fal 500 lekë herë më, po më lënë tash. Ja, Ti ti të me tregon se me fal bë 5 lekë e po. Ku di ti çfarë? U të bërë ta sy ta mor vesh, po ku merr vesh ti më buçat? Unë me çam herë mu me ju më, po merr ikë. vesh, Ikë se s'kam herë mu. Merr vesh, vetëm ti merr vesh. Po si ne mo mos folni. Bëni sadaka jashtë, bëni shumë, bëni ashtu. Çfarë janë këto lloj veprime Sepse këto shfaqen, a di pse nuk kem gabim. Jemi Këto mes kamerave, në si- kamerave po, shfaqen psikologjik mirë. këtu, shok. Po ti nuk mund t'i thush tjetrit s'ke fal 5 lekë. Ku e di ti? Ku e di ti që ai ndoshta bë ba mirësi nga mëngjesi deri në darkë ti s'e di. Sepse do në moment që e përmend atje, Jo, në moment që e përmend atje, para kamerave do të thotë diçka. Po po përmend ti. Unë jam Po, ky. ti po Unë kam përmend.